Sot dua të kujtoj diçka me shumë vlerë. Edhe dhimbja më e thellë që mendon se nuk do të shuhet kurrë, kalon. Edhe nota më e errët që më shtjell me heshtje, me frikë, kalon. Edhe momentet kur ti ndihesh i humbun, i lodhun, i thym, i dëshpërum, i zhgënjym, kalojnë. Koha jeta nuk nalet për askën. Ajo është e pandalshme, e merr me vete gjithçka, edhe gëzimet, edhe idhënimet, edhe humbjet, edhe fitoret, dështimet, nuk bën dallime. E pikërisht këto qëndron e vërteta dhe e bukura më e madhe. Asgjë nuk është e përhershme. Edhe kur je në kulm të lumturisë kujtoje këta. Jo për ta zbej, po për ta jetu edhe më thellë, për t'i dhënë vlerë edhe më shumë. Sepse edhe momentet më të lumtuna kalojnë. Po ashtu kujtoj edhe kur je me dhimbje. Jo për t'u dorëzu, po për të qëndru, sepse edhe dhimbja është e përkohshme. Edhe ajo kalon. I dashur ti. Kuptoj edhe kujtoja vetës se jeta është një rrjedhë, si lon. Edhe ti nuk je ai që ishe dje. E nuk do t'jesh nesër ai që je sot. Çdo frymarrje është një hap larg të shkumës e një hap drejt diçkaje të re që po vjen. Andaj mos u kap fort pas asaj që po të dhënë. Sepse ajo dhimbt veç po të marrën peng. Mos u kap fort as mas asaj që të gëzon shumë, sepse të kap frika që do ta humbasësh. Mëso me ecë me rrjedhën, të pranosh, të vlerësosh, ta jetosh edhe ta lëshosh. Gjithçka kalon. Dhe kjo nuk është arsye për dëshpërim, për kundrazi, është arsye për shpresë, për shijem. Se nëse kjo që po kalon tani është e rënë, ajo largohet. Edhe nëse kjo që po e jeton është e bukur, ajo të kujton se sa e çmueshme është çdo çast. Prandaj jetoje momentin. Shijoje çdo ndjenjë pa frikë. Edhe mbaje në mend gjithmonë. Asgjë nuk është e përhershme. Gjithçka ka kuptim, veç me kalimin e saj. Sigla. Sot dua të kujtoj diçka me shumë vlerë. Edhe dhimbja më e thellë që mendon se nuk do të shuhet kurrë, kalon. Edhe nota më e errët që më shtjell me heshtje, me frikë, kalon. Edhe momentet kur ti ndihesh i humbun, i lodhun, i thym, i dëshpërum, i zhgënjym, kalojnë. Koha jeta nuk nalet për askën. Ajo është e pandalshme, e merr me vete gjithçka, edhe gëzimet, edhe idhënimet, edhe humbjet, edhe fitoret, dështimet, nuk bën dallime. E pikërisht këto qëndron e vërteta dhe e bukura më e madhe. Asgjë nuk është e përhershme. Edhe kur je në kulm të lumturisë kujtoje këta. Jo për ta zbej, po për ta jetu edhe më thellë, për t'i dhënë vlerë edhe më shumë. Sepse edhe momentet më të lumtuna kalojnë. Po ashtu kujtoj edhe kur je me dhimbje. Jo për t'u dorëzu, po për të qëndru, sepse edhe dhimbja është e përkohshme. Edhe ajo kalon. I dashur ti. Kuptoj edhe kujtoja vetës se jeta është një rrjedhë, si lon. Edhe ti nuk je ai që ishe dje. E nuk do t'jesh nesër ai që je sot. Çdo frymarrje është një hap larg të shkumës e një hap drejt diçkaje të re që po vjen. Andaj mos u kap fort pas asaj që po të dhënë. Sepse ajo dhimbt veç po të marrën peng. Mos u kap fort as mas asaj që të gëzon shumë, sepse të kap frika që do ta humbasësh.
Mëso me ecë me rrjedhën, të pranosh, të vlerësosh, ta jetosh edhe ta lëshosh. Gjithë çka kalon. Dhe kjo nuk është arsye për dëshpërim, për kundrazi, është arsye për shpresë, për shijem. Se nëse kjo që po kalon tani është e rënë, ajo largohet. Edhe nëse kjo që po e jeton është e bukur, ajo të kujton se sa e çmueshme është çdo çast. Prandaj jetoje momentin. Shijoje çdo ndjenjë pa frikë. Edhe mbaje në mend gjithmonë. Asgjë nuk është e përhershme. Gjithçka ka kuptim, veç me kalimin e saj. Sigla.